raporti për treguesit e nivelit të lirisë dhe të sigurisë së gazetarëve për vitin 2020 në Shqipëri është hartuar nga Rjeti Gazetarëve të Sigurt në Ballkanin Perëndimor me një projekt të mbështetur nga Bashkimi Evropian. Për herë të parë, ky raport realizohet edhe për Shqipërinë dhe Kroacinë, ndërkohë që ky rjet ka 6 vjet që realizon një raport të ngjashëm për vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor. Indikatorët kryesorë të cilët studiohen janë mbrojtja ligjore për lirinë dhe sigurinë e gazetarëve, pozicioni gazetarëve në redaksinë e lajmeve dhe së treti siguria e gazetarëve. Raporti ulumtues i përgatitur nga Self Journalist është njëkohësisht një kontribut i vlefshëm për gjithë komunitetin e gazetarëve, sepse i jepen tablo të çështjeve më të rëndësishme jetike të realitetit dhe mjedisit mediatik. Unioni Gazetarëve Shqiptar ka kënaqësinë që kontribuoi me grupin dhe rrjetin e organizatave pjesëmarrëse në këtë raport ulumtues dhe njëkohësisht mbështet dhe inkurajon nismat vetë rregulluese të cilat duhet unifikojnë vetë komunitetin dhe rrjetin e organizatave kombëtare të gazetarëve në Shqipëri. Përgjatë pandemisë, gazetarët përveç vështirësive ekonomike që hasën, që erdhën si pasojë përgjysmimit të pagave, shkurtimet në vendin e punës, por njëkohësisht pati një izolim të institucioneve për të dhënë informacion. Gjithë informacioni vërtitej rreth koronavirusit, ndërsa sipas edhe studimeve të kryera përgjatë asaj periudhe, burimi i informacionit ishin vetëm institucione zyrtare. Ligji për të drejtën e informimit në këtë rast, ndoshta për kohëzgjatjen që ka për të kthyer përgjigjen në 10 ditë, ndoshta ndihmon qytetarin në vetvete, por nuk e ndihmon gazetarin që të marrë sa më shpejt dhe në kohë reale informacionin për t'ia transmetuar, të përpunuar njëkohësisht komunitetit edhe qytetarëve të interesuar. Me pandeminë e sjellë nga COVID-19, sfidat për gazetarinë janë bërë edhe më të mëdha. Ne kemi vënë re që gjatë protestave, për shembull, gazetarët kanë pasur më të vështirë realizimin e punës së tyre sepse autoritetet kanë ndërhyrë për shkak të masave anti-COVID-19. Puna për raportime nga autoritetet publike, siç është gjykata, pra nga institucionet tilla si gjykata, ka qenë shumë më e vështirë sepse në emër të masave të anti-COVID, këto institucione kanë mbyllur dyert për gazetarët. Gazetarët përballen çdo ditë me presione ndryshme, të cilat mund të jenë presione që vijnë nga autoritetet publike, presione politike apo ekonomike, të cilat shkojnë më tej në institucionet mediatike dhe ndikojnë që të kufizojnë apo të vetë censurojnë punën e gazetarëve. Raporti tregon që pavarësisht se ekzistojnë garancitë ligjore për lirinë e shprehjes, lirinë e shtypit, në të vërtetë në vitin 2020 në Shqipëri kemi pasur një përkeqësim të situatës së të bërit gazetari për shkak të përpjekjeve nga ana e qeverisë për të prezantuar legjislacion që kufizon lirinë dhe të drejtat e gazetarëve. Së dyti, sa i takon mbrojtjes ligjore, raporti argumenton se pandemia COVID-19 është përdorur gjithashtu si një proksi, si një justifikues për të kufizuar aksesin e gazetarëve, sidomos atyre investigativ dhe kritik, në informacion. Covidi ka ndikuar në sigurinë dhe në shëndetin e tyre dhe në vështirësitë për të raportuar nga tereni, me mungesë të pajisjeve, por edhe të aftësive për të raportuar në mënyrë të sigurt, si për veten gazetarët, po ashtu edhe për publikun apo për qytetarët të cilët përfshihen në raportim. Gazetarët gra hasin edhe ngacmime, kryesisht ngacmime seksuale dhe ngacmime online me fushatat të linçimit apo me fushatat të tjera të akuzave që ngrihen mbi bazë seksiste gjinore. Dhe kjo është një sfidë e shtuar për gazetarët gra dhe sidomos për gazetarët e reja, të cilat nuk kanë ende përvojën dhe as solidaritetin e nevojshëm nga aktorët e tjerë apo nga gazetarët e tjerë kolegë. Gjithashtu, gazetarët që punojnë në mediat lokale ose në portalet online që janë të pakonsoliduar dhe janë në vështirësi financiare, hasin vështirësi më të mëdha sa i takon kushteve të tyre të punës. Raporti argumenton se Safe Journalist, pra Rjeti Gazetarëve të Sigurt, ka identifikuar 17 raste të kërcënimeve ose të sulmeve ndaj gazetarëve, duke filluar nga ato fizike deri tek ato online në vitin 2020 dhe Rjeti ka ngritur alarmin, po themi, dhe ka reaguar në nivel kombëtar dhe në nivel rajonal për adresimin e këtyre rasteve. Raporti vjen me disa rekomandime konkrete për të tre indikatorët, kryesisht sa i takon garancive ligjore dhe krijimit të një
mjedisi mundësues, duke pasur parasysh edhe ndikimin e pandemisë COVID-19 dhe proceset e shpejta të digitalizimit në këtë realitet të ri, në këtë normalitet të ri, dhe së dyti dhe rekomandime për vetë rregullimin e medjave dhe mekanizmave të nevojshëm për të fuqizuar ato, rekomandon gjithashtu fuqizimin e kapaciteteve të organizatave përfaqësuese të gazetarëve dhe të medias për të ngritur me një zë të përbashkët për të mbrojtur njëri tjetrin dhe për të ngritur alarmi në raste kur të drejta dhe liritë e gazetarëve cënohen. Platforma rajonale për mbrojtjen dhe sigurinë e gazetarëve është një rrjet i organizatave dhe sindikatave të medias në vendet Ballkanit Perëndimor, i financuar që nga viti 2016 nga Bashkimi Evropian. Së shpejti, rrjeti gazetarëve të sigurt në Ballkanin Perëndimor do të lançojë indeksin e sigurisë së gazetarëve në rajon, një ranking i 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe i Kroacisë lidhur me sigurinë e gazetarëve. Qëllimi final është që ky ranking të shërbejë pastaj për të realizuar fushata advokuese dhe lobuese për përmirësimin e kushteve të punës, për mbrojtjen ligjore, për sigurinë e gazetarëve.